Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahun e farandrejmë, salavatet dhe selamet për nga meri sër Allahum aleykum së në drejmë. Esma'iju, njeri prej poetve të njohër Arab, kaloi pran një pastruesit të rrugve. Dhe ai duke pastru rrugt, recitoi një pjesë të një poezie, ku tha, ukrimu nefsi in neni in e huntuha, un e nderoj veten time, se po e nënçmova atë, kë pas ti, ose pasaj, do të nderoj. Esma ju, kërë ndëgjoj këtë poezi, u habit se ki pastru së rrugve, thesi me brloken në shpin, tha un e nderoj veten time, se dhe nuk e nënçmoj atë se kë do e nderoj nëse veten time nuk e nderoj. E i tha, o njeri, tha ti, qëfar nderimi mund t'i bësh vetes, kur jetu pastru rrugë edhe thesin me bërloke e ki në shpin. I tha ky pastru si rrugëve, tha e nderoj veten time për mës me ardhë me lyp të dera e qiftit tanë. Subhanallah. Kjo është kultura e ndershmërisë e cila ka qenë e pranishme të musliman deri para pak kohë. Që sot, fatkecisht, të gjithë na jemi dëshmitar se njerëzit për një kafshat, për një cop, për pak dinar, janë gatshëm mu zhvesh krejt prej karakterit të ti, prej parimeve të tija, prej ndërshmërisë të ti. Dhe andaj, gjdo të co buke, e cila ta lëndon fisnikërin tënde, uria është më e mirë sa e co buke. Është mirë të ndalemi në këto fjali, të mendojmë rreth tyre, dhe t'i kuptojmë mirë ato, dhe të shohim ne a jemi në përputhje me këto fjali e udhëzime, apo ne ndryshe sillemi në jetën tonë. Çdo kafshat, e cila ta merr fytyrën tënde, mos e ha. Po më e shtrenjtë është fytyra jote, se një kafshat goje që ti do e ngopish barkun tënd me të. Çdo kafshat, e zhytur në nënçmimin tënd, kur ti e mbush barkun me te, dije se kjo kafshat me nënçmim të zhvesh nga fisnikëria dhe vlerat e tuja që i ki. Kjo ndodhë shpesh me shumë tri. Njerëzit të arsimuar, njerëzit me titull shkencor, njerëzit me një bagazh të madhë, mirë po, momentin e udhkryqit mes interesit dhe idealit, ata janë për kësaj kategorie, që marin copën e bukës, edhe pse ajo ja prek sedrën e nderit të ti. E merë kafshatën e gojes, edhe pse ajo ja humbë ftyrën e ti. E merë kafshatën e nënçmimit, edhe pse ajo ja humbë vlerat ati. Çdo marrëdhënie me të tjerët, e cila e gërvish nderin dhe fisnikrin tone, mos e kultivo atë marrëdhënie. Çdo pozitë që çmimi për të ardhur tek ajo është humbje krenarisë tënde, dije se nuk ka me të ngrit, ka me të ulë në vazhdimësi. Një ditë ishte taku një qen me një dhelpër, dhe bëshin bisedë mes tyre. E qeni thot, une jam i ngopur vazhdimisht, nuk vuj si ti, se pronari jam vazhdimisht me regull më ushqen. E i tha dhelpra, çka është kjo që e ki në qafë? Po tha, ka ishi ku jam i lidhur për te. Tha dhelpna, tha gjurmët e ka ishi që të mojnë lidhur, janë më të randa se uria që mund të kem unë. Dhe pasa i tha,
mamirtjem i uritur dhe i lir, se i ngopur dhe me ka ish në qaf, ku pronarim lidh e më tërheq ka hdon aj. Subhanallah, janë porosi që kemi nevoj se cili për neve, edhe une si hoq, edhe ti si profesor universitar, edhe ti si tregtar, edhe ti si print, edhe ti si aktivist, edhe ti si i ri, kemi nevoj na me pas parasysh këtë rëfim të këti pastruesit të rrugve, që tha on e nderoj vetën time dhe nuk e nënçmoj, se kë do të nderoj nëse vetën time e nënçmoj. Kështu është ma beti, ma mirë punojmë me djerët edhe me mund, e nuk marim as famë, as pozit, as pare, as pushtet, të humbë krenarin ton, të humbë vlerën ton, të humbë dignitetin ton, të humbë fisnikrin ton, të humbë ndërshmërin ton. Po, është e randë me djerës dhe me halal. Shifne, dikush ka me të nënçmu, ka me të poshtërsu, ama të Allahu, fillimisht pastaj, edhe të njerëzit e ndërshëm, ky pastrues i rrugve, i cili mundohet me djerësën e ti, me mundin e ti të afiton riskon, është shumë ma i madhë, edhe shumë ma i mirë se a i cili ka bo pasuri dhe famë, duke keqë përdor dhe abuzu me pushtetin dhe të mirët e pushtetit. Kam dëshirë që kjo porosi të ngulitet në mendjen dhe në zemrën tonë, dhe të bëhat kulturë dhe edukat e fëmijëve tonë, të gjithë na të jemi të gatshëm, sakrifikojmë çdo gjë për të ruajtur nderin tonë, për të ruajtur fisnikrin tonë dhe për të ruajtur dinjitetin tonë. Mos lejojmë të nënçmohemi deri në infinit, deri në parcë. Për shka? Për disa të mira momentale që mund t'i fiton njeriu në këtë botë. Allahu na rujt. Zoti shpërblet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.